92 vjeçare u nda nga jeta Agim Karagjozit, ish kryetari i Federatës Pan-Shqiptare Vatra, president nderi i kësaj federate. Në New York zhvillohet sot ceremonia e varrimit të ish-kryetarit të organizatës Vatra, Agim Karagjozit, i cili u nda nga jeta disa ditë më parë në moshën 92 vjeçare. Zoti Karagjozit ka qenë kryetari i Vatrës në vitet 1992-2010. Agim Karagjozit do të mbahet mend për shpirtin adedashës që shërbeu si frymëzim për anëtarët e Vatrës dhe për komunitetin shqiptaro-amerikan. Ai dha një ndihmës të dorës parë për ruajtjen e vazhdimësisë së Vatrës dhe organizoi punën që gazeta e saj dielli të dilte pa ndërprerje me gjithë vështirësitë financiare. Në pranverën e vitit 1999, zoti Karagjozit ishte në krye të një përfaqësie shqiptaro-amerikane që u takua me presidentin Bill Clinton për të inkurajuar administratën të ndërhynte për të penguar shtypjen e përgjakshme ndaj shqiptarëve në Kosovë. Në intervistat që i ka dhënë Zërit e Amerikës, zoti Karagjozit ka shprehur dëshirën që Shqipëria të njihte përparim në rrugën e re të demokracisë dhe inkurajonte shqiptarët e Amerikës që të ndihmonin me të gjitha mjetet e dheun që po rilinte. Agim Karagjozit do të mbahet mend si njeri i përkushtuar që luftoi deri në fund për të bërë detyrën ndaj dheut dhe në rrethanat edhe më të vështira. Ndërkohë, në vazhdim, ju ftoj të ndiqni një fragment nga një intervistë që zoti Karagjozit dha Zërit të Amerikës në vitin 2002, ku flet për rolin e Vatrës. Formimin e shtetit shqiptar, Vatra ka luajtur rol shumë të madh, qoftë me punën që bënte këtej nga Amerika, qoftë me Vatran që u kthye në Shqipëri dhe luajtur rol shumë të madh në Shqipëri. Ka luajtur rol gjithashtu në futjen e parimeve demokratike amerikane në Shqipëri, në praktikën e parimeve demokratike. Këto janë shkruar shumë edhe shtojnë shumë për këto, janë gjëra që dihen. Noli tash në një fjalim që mbajnë një vend e pash prapë në kohët e fundit që po mos kishte qenë për Vatrën, ndoshta Shqipëria nuk do të ketë bërë kurrë. Fai Konica ka thënë që në vitet e gjatë viteve të luftës së parë botërore, Vatra funksionoi si një qeveri shqiptare, ishte ajo zëri i Vatrës, zëri faqësues i popullit shqiptar i kombit shqiptar. Këto janë gjëra shumë të mëdha dhe këto kanë hedhur themelet, këto i kanë dhënë Vatrës një vend deri që s'ka gjë që e shlyen, do të thonë. Edhe pse më vonë Vatra nuk ka lozë role të tilla, pse u bë shteti shqiptar, nuk i mbeti Vatrës në një rol i tillë, megjithatë ato historiku i saj, arritjet e mëdha të saj i kanë dhënë asaj një vend shumë të rëndësishëm në jetën kombëtare shqiptare. Edhe pastaj Vatra ka vazhduar gjithkohën, edhe këto 30-40 vjet e fundit, 40 vjet e fundit që kemi qenë neve, duke filluar me mërgata nacionaliste antikomuniste që kemi në Amerikë, është bërë mjaft punë, është mbajtur gjallë shqiptarizmi në Amerikë, është bërë e ditur botës halli i Shqipërisë në komunizëm. Edhe tash në kohën e tashme, mund të them se e njëjta gjë po ndodh, me qëndimet që ka marrë Vatra, po tregon të vërtetën realitetin e gjendjes në Shqipëri, pa kompromise, pa lëshime, ajo çështja e vërteta e kemi thënë dhe po e themi. Do të shkoj pak mbrapa, 10-12 vjet mbrapa, kur qysh në 90-ën, kur kujtuam se ra komunizmi deri diku, por nuk ra komunizmi tamam në Shqipëri. Vatra gjendesh në një pozitë dobësor shumë. Ja shqiptarët janë nga Shqipëria, unë për veten time, shumica më duket mua, kemi shumë të zgënjur, pak kënaqur.
Shqiptari i ri që krijoi të Enver Hoxha me komunizmin e tij, ai shqiptari i ri është një shqiptar që duhet edhe një herë të kthehet shqiptar, që nuk është të vërtet, nuk ka tiparet shqiptare, nuk ka karakteristika shqiptare. Duhet ta them shqipen, duhet dim të vërtetë se ç'është. Edhe nëse njëri preket të ofendohet që mos i kryetari varës të fjalë të tilla, por kjo është e vërteta. Në lidhje me jetën e Vatrës, që ka pasur fërkime, ka pasur mosmarrëveshje, ka pasur luftë në mjet Norit e Konecës, gjitha këto. Po gjitha këto nuk tregojnë gjë tjetër veçse një organizatë demokratike, që secili shfaq mendimin e tij. Kjo është organizatë kombëtare pa kompromise, pa lëshime. Edhe kjo është për mua një pasuri më vete për shqiptarë, që shohin që ka një organizatë kombëtare që nuk bën kompromise, që nuk shitet as blihet. Daddy for coming here today to share in my father's life and experiences with his family. 40s, Unionism. He learned the ideals of Bali Komtar. For example, without Kosovo, there is no Albania, and without Albania, there is no Kosovo. Also in defending the rights and interests of the Albanian people in Macedonia, Montenegro, Preševa, and Chameria. My father was a member of Bali Komtar in his youth, volunteering in the summer of 1944 to fight with the Besnik Kano battalion in Kosovo. They left from Lučin by boats, leaving behind his mother and siblings. Më bie mirë që sot pata rastin të ndëgjoj edhe pjesën personale, atë të familjes, e cila do të kujtohet për gjenerata. Njeriu nuk vdes me largimin prej kësaj bote në botën tjetër. Njeriu vazhdon të jetojë. Vepra e tij, puna e tij, gëzimi, memorjet të cilat i ka mbjellë të secili prej jush, do t'jenë ato të cilat do t'jetojnë për te, dhe do t'a sfidojnë vdekjen fizike të cilën natyra e krijon. Ashtu si ka punu për gjithë shqiptarinë, si ka punu për kohë të gjatë dhe i ka dediku jetën e tij për fuqizimit të shtetit të Shqipërisë dhe shtetit të Kosovës. Ai do të mbahet në mend prej secilit prej nesh, për ndihmën e tij, atëherë kur Kosova me të vërtet ishte në një pozitë të jashtëzakonisht të keqe, ku ai nuk kurseu asnjë atom të energjisë, së bashku me gjithë diasporën dhe në veçanti me aktivistët e Vatrës, që të ndihmojnë në kohën kur Kosova ishte pranë zhbërjes, kur shqiptarët që jetonin në Kosovë ishin të destinuar prej Miloševićit që të zhdukeshin prej asaj toke. Agim Karagjozit do të mbahet mend për një miqësi të pakufishme me Ibrahim Rugovën, presidentin e përjetshëm të Kosovës, për ndihmën, për krahun që ja ka dhënë dhe për vazhdimin për të fuqizuar Kosovën edhe pas çlirimit, duke afruar me Amerikën, me personat të cilët kanë pas ndikim për lirimin e Kosovës dhe për pavarësinë e saj. Ministri i Republikës së Shqipërisë, në emër të ambasadores Kadare, e cila e kishte të pamundur për të qenë sot këtu për të nderuar zotin Agim Karagjozit për shkak se ndodhet në një shërbim jashtë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Humbja e zotit Karagjozi është një humbje jo vetëm për ju familjar, të dashurit e tij, por është një humbje e madhe për gjithë komunitetin shqiptar, për gjithë diasporën shqiptare në Amerikë, sepse komuniteti ka humbur një veprimtar të shquar, ka humbur një patriot dhe ka humbur një veprimtar të palodhur për çështjet kombëtare. Faktikisht, Shqipëria e ka nderuar zotin Karagjozi me çmimin e lartë, titullin e lartë, nderi kombit. Dhe ishte nderi kombit shqiptar.
e dita treve shqiptare, sepse puna e tij dhe veprimtaria e tij do të ngelet fort në kujtesën tonë dhe patjetër do të jetë një shembull i vyer për gjeneratën tonë dhe për të gjithë veprimtarët e tjerë. Unë nuk dua të zgjatem shumë, sepse veprimtaria e zotit Karagjozit nuk mundet të përshkruhet me fjalë, por më lejoni që në emër të misionit tonë të Republikës së Shqipërisë në OKB, në emër të qeverisë, të shprehim ngushëllimet tona më të sinqerta për humbjen e zotit Karagjozit. I pa harruar qoftë kujtimi i tij. Gathered here on this sad occasion to bid farewell to your loved one, your beloved husband, father, grandfather, brother, uncle, to our dear friend Agim. While we veterans and friends alike mourn his departure, we also celebrate his life of a true friend and inspiring leader that we enjoyed with him for decades. As a friend, he was honest and sincere, someone that you could fully trust. He was polite and generous with all. With friends, he was kind and always had words of praise and comfort when needed. And you knew that he always meant what he said. So all the time it's talking about our people, what he's doing there, and how everything is going with all places. For Agim, we can talk, like everybody say, year, maybe days and days. But today, I think Agim, you have to be proud in that, because he left very strong, a very educated family, and normally he left his name. His name is never died. So thank you, Agim, because he was our mentor for politics, and really he was like a father. He teach everybody to be calm and patient. Even one time I asked him in Christian, I think he was, Agim, are you sure you're Albanian? Because our Albanians, in blood, we have something, so we react in the right way. So he was calm and he had patience for everything. So even he say, nothing you can do with that. Just sit, talk to the people, love the people, and don't hate. Thank you for everything. Father Arthur wishes that he could be here. We are, unlike the Western Church, our Easter is this coming Sunday, so Father Arthur is prevented in the preparations up there in Boston from coming down himself, so I'm honored to offer his words to you. It is a special remembrance to recall Agim Karagjozit, whose devotion to and deeds as President Emeritus of the Pan-Albanian Federation, Vatra, helped secure a permanent home for the venerable organization. His sincerity of spirit and gentle demeanor enabled him to win many friends for worthy Albanian causes during his long tenure, yet did not disguise a discerning aptitude drawn from his education in the engineering field. As a man of subtle principle, Agim never failed to risk his reputation for controversial issues once he deemed them worthy pursuits. For this reason, he was a man for all seasons, ever present, reliable, and honorable. Whether in agreement with others or not, he was eminently likable by nature because he genuinely enjoyed and respected others, an all too rare human attribute that was mutually rendered to him and shall thus honor his memory forever. May his beloved wife Rose of over half a century and their children, Angel, Tim, Zudi, and their family enjoy the blessing of fond memories. Very Reverend Arthur Lyland, Chancellor of the Albanian Orthodox Archdiocese in America. I come to you. Thank you so much for everything. I shared my mother and my brother, and we were very warmed by it.
Agim Karagjozit kishte cilësi të rralla si njeri dhe si udhëheqës si shoqatës. Ai nuk bërtiste, nuk urdhëronte, vetëm arsyetonte me maturi dhe kujdes dhe gëzohej kur anëtarët e kryesisë e kuptojnë se ajo që kërkonte ai ishte për të mirën e shoqatës dhe për të mirën e kombit. Me Agimin gati kemi qenë 30 vjet. Prej kur erdha në Amerikë, kështu që fillova në shoqatën tibrane dhe u njofton që shkoqim në Vatrën shpesh dhe kështu që ato vishin të ne shkoqim të ato gati gjithkohës kemi qenë bashkë. Për 30 vjet, kështu që kemi bërë një karrierë shumë. Korrekt bashku në 1995 në Shqipëri. Esha të faj kolicës dhe ishte udhëheqës i kryt. Por nuk ishte veç udhëheqës i kryt, po ishte me të vërtet si babë joni, që na udhëzonte se si të sillim, si të shkojmë, ku të shkojmë. Dhe ishte me të vërtet shumë i sinqert dhe i qetë. Pastaj ishim bashkë, kemi qenë në Kosovë pas luftës, kemi qenë në Dipër, kemi qenë gjithku. Sidomos e madhja ishte që çdo mbrëmje që bëheshim shoqata tibrane, Agimi me të pas duhet të merr pjesë. Edhe kishte një lavdërim, lutem një tasket ma këndojnë se ishte edhe prej ardhen e kishte prej Gjirokastrës. Po kur e lexova edhe një shkrim sot në internet thonë Kosovari nga Gjirokastra. Faktikisht ai nuk mund t'i thomi se ka qenë Tibrani nga Gjirokastra, Shkupjani nga Gjirokastra, Prishtina si nga Gjirokastra, Preshevari nga Gjirokastra, se i deshte krejt vendet ku jetoshin shqiptarë. Unë sot veç me një keqardhje i tham laftë të mirë dhe Zoti e qoftë para. We come around and put the flowers on the casket and say your last goodbyes. This is what drove him at all times. And then we all have to continue to raise the flag of the nationhood and to fight any negative impact on the Albanian nation. That was always his number one goal, focus, and drive. Funny to get it, Shum. Bring them in the Spider-Man. Bring them in the Spider-Man. Everyone that came yesterday and today to celebrate my father's life, his contributions to the Albanian community in the United States and Albania, Kosovo, Montenegro, Macedonia, and Preševa. And again, si thot Bobby, do be për kombi, and that's what mattered, and always does. So I repeat, as I said yesterday and today, his words, that we must continue the fight, we must believe in the cause, and most importantly, know that we are one, and that we have to fight for the Albanians, and Albanianism, and the national cause. So, the rrugë të mbarë, për përkombi, për të terë popullin. Faleminderit. Ishte kjo ceremonia e varrimit të ish-kryetarit të Vatrës, Agim Karagjozit, presidentin të përjetshëm, siç e quajtën sot të gjithë njohësit e tij, anëtarët e familjes dhe anëtarët e federatës bashkëkombëtare. Sot nga nga anëtarët e familjes, nga anëtarët e
Agim Karagjozit, një nga figurat më emblematike, i cili vdiq përpara 3-4 ditëve në moshën 92 vjeçare. Për televizionin e shqiptarëve të Amerikës, Albtvusa, USA, nga New Yorku, me qirë si.